Në tregun e fierit, çmimi për kilogrami gjelit të detit është 1.000 lek, ndërko pula e detit shkon në 13.000 lek për kilogram. Krasuar me vitin e kaluar, çmimi simbolit të tryezës festive është rritur me 30%. Tregtarët thanë se rritja diktohet nga baza ushqimore për mbarështimin e shpendve, ndërsa për blerësit, kjo është rritja abuzive. Ti ka ngritur çmimet në qell. Kjo është një ditë në vit dhe të gjithë mendojmë për një ditë në vit. Po është e pamundur për të bler pjesë më të madhe. Kam ardhur në tregun e fjetë për të marrë një pulë për vitëri. Se marrë do të, se aqë pension kam. Shumë shtrejnë, nuk e përballojmë do të. Panorama e zymt është në tregun e fruta perimeve të fjerit, ku blerësit numërohen me gishtat e dorës. Administratori Sadik Giga tha se tregu operon prej 25 vitesh, ku kishte 100 tregtar, ndërsa tani kanë mbetur 65. Kërësore është që sepse këtu, mon kamizëve në bosh, kanë ikur, shesin rrugët la jive. Am pagoj pakshirë 2 milion jude shqiptare, edhe kanë ikur kamizëve në bosh. Lere, po janë pakës s'ka lek. Pa shullur vlera lekut. Tek koshi lekve ku kam bërë 7-8.000 lek gjiro. Më thuaj mua ti sa shfitimi më ka humbje, unë 10.000 lek, 12.000 lek dita e kam qeraja. Logarit qeskën, ca ta jep qeskën me lek, ca sta jep, ku do një fitimi? Këtu njerëzit nuk më nëzirin, nuk më nëzirin asë buku në gojës. Shkaku kryesorit kurjes së tregut është rënja e fuqisë blerëse.